Shqipëria u bë mikpritëse e takimit të grupit të mëngjesit të lutjeve të Europës Juglindore me moton "Duaje fqinjin tënd". Ky është një grup kryesisht me drejtues dhe deputet të parlamenteve të Europës Juglindore, i krijuar sipas modelit me mbështetjen e Kongresit dhe Senatit Amerikan. Qëllimi i tij është të nxjisë bashkëpunimin politik dhe gjeografik përtej ndasive politike dhe rajonale. Aktiviteti organizohet me rotacion në secilin prej vendeve të Europës Juglindore dhe në 2 vitet e fundit është zhvilluar në Bullgari dhe në Serbi. Vendimi për ta bërë atë në Shqipëri është marrë 6 muaj më parë. Në këtë takim morën pjesë anëtarët e grupit të mëngjesit të lutjeve të secilit parlament të rajonit, si dhe kongresmen, senator amerikan, si dhe disa kryetar parlamentesh e qeverisht të rajonit, deputet dhe drejtues edhe nga vendet e Europës, si Gjermania dhe Austria. Gjithashtu morën pjesë edhe personalitetet të tjera me ndikim dhe drejtues të lartë të vendit organizator. Gjatë këtij takimi të rëndësishëm u zhvillua edhe një tavolinë diskutimi për çështjet e sigurisë në rajon dhe më gjerë, ku mori pjesë edhe presidenti i Asamblesë OSBE-s, Tsereteli, i cili menjëherë pas këtij takimi dha një intervistë për News 24. Ju përshëndes të gjithë, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus. Kam sot të ftuar presidentin e Asamblesë së Përgjithshme të OSBE-s, zotin George Tsereteli. Zoti Tsereteli, përshëndetje, mirë se erdhët. Ju zhvilluat disa takime të rëndësishme në Shqipëri gjatë vizitës tuaj. Çfarë mund të na thoni për shqipjet tuaja? First of all, I'd like to say that our organization Së pari dëshiroj të them se organizata jonë dhe Asambleja Parlamentare OSBE-s janë të angazhuar në mënyrë aktive në rajon dhe në veçanti në Ballkanin Perëndimor. Të angazhuar në Shqipëri për gjatë gjithë këtyre viteve. Kemi punuar me qeverit, me shoqërit, duke dhënë ekspertizën tonë në fusha të ndryshme si shteti ligjor, drejtësia, të drejtat e njerëzit, bashkëpunimi ekonomik dhe sigurisht demokracia. Rule of law, justice, human rights, economic cooperation, and of course democracy. Organizata jonë është lider e sa i përket të vëzhgimit të zgjedhjeve dhe anëtarët tanë kanë qenë disa herë në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor për të vëzhguar proceset elektorale. Ajo që shikoj tani në këtë moment në Shqipëri dhe Ballkanin Perëndimor është një pikë e rëndësishme sa i përket zhvillimit. Ballkani është në një etapë shumë të rëndësishme ku dyert e Bashkimit Evropian janë hapur, po zhvillohen shumë reforma dhe mendoj se kjo është periudhë me shumë sfida. Gjithashtu duhen marrë në konsiderat plagët e së shkuarës të 20 viteve më parë, të cilat ndoshta nuk janë shëruar plotësisht në këtë rajon. Njëkohësisht, autoritetet shqiptare dhe shoqëria shqiptare duhet të përmbush këto detyra dhe qëllime shumë të rëndësishme për të arritur një etapë tjetër drejt integrimit evropian. Kështu që ne shikojmë në këtë vend shumë ndryshime, shumë zhvillime. Edhe po ta krahasojmë me vitin e kaluar që kam qenë në Tiranë, shikojmë ndërtime të reja, rrugë më të bukura, por gjithashtu shikojmë edhe shumë probleme. Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor duhet të kenë më shumë ritëm në reformat ekonomike. Albania and many countries in the Western Balkans, they should have more pace in economic reforms. Judiciary is still, I think, a very important problem here. Gjyqësori, mendoj se është ende një problem shumë i madh këtu dhe jam informuar nga të dërguarit tanë këtu, nga komuniteti ndërkombëtar, se ky ritëm duhet forcuar. That it should be accelerated and that there should be very decisive decisions and actions in coming months, even I would say in coming weeks, because without functional constitutional court or high court, it's impossible then to ensure and guarantee democratic development. Duhen marrë vendime të rëndësishme gjatë javëve apo muajve të ardhshëm, sepse pa një gjykatë kushtetuese funksionale, është e pamundur që të garantojmë zhvillim demokratik apo investime. Gjithashtu reforma elektorale është një detyrë shumë e rëndësishme për këtë vend. Kam biseduar me presidentin e Republikës, me kryetarin e Kuvendit, ministrin e jashtëm të Shqipërisë dhe ne jemi të gatshëm të japim ndihmën tonë për qeverinë, por së pari për popullin shqiptar. During our meetings and of course our colleagues in the parliament that were ready to assist in all those directions, government and first of all Albanian people. Një tjetër çështje e rëndësishme për këtë vend është konsolidimi demokratik. Duhet të ketë më shumë bashkëpunim mes qeverisë, partisë në pushtet dhe partive opozitare.
sepse kur keni një qëllim global për të gjithë rajonin dhe në veçanti për Shqipërinë, siç është integrimi në Europë dhe një ardhmë më e mirë për qytetarët, atëherë nevojitet ky bashkëpunim. Goal for all the region and especially for Albania, integration to Europe and a better future of citizens, then this cooperation. Duhet më pak polarizim dhe më shumë mirë kuptim. Është shumë e rëndësishme dhe dëshiroj ta shikoj këtë në Shqipëri. Ishit në Tiranë gjatë zhvillimit të protestës së opozitës. Keni ndonjë koment për të? We met opposition parties and Ne jemi takuar me partitë opozitare. Ne I dim pikpamjet e tyre kritike mbi një sër çështjesh. Kur vjen çështja e lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar apo trafiku I drogës, sigurisht që qeveria duhet të bëjë më shumë dhe është përgjegjësi e qeverisë në çdo vend të botës. Activities, trafficking and so on, of course, government should do more, and it's a responsibility of government in any country. Opposition will criticize. Opozita do të kritikoj, dhe ky nuk është një realitet vetëm I Shqipërisë, por në çdo vend të botës, dhe kjo është detyra e opozitës për të kritikuar, ndonjëherë madje për të treguar radikal për çdo gjë që duhet të zhvillohet brenda kornizës ligjore, brenda kornizës kushtetuese. And manifestation, the peaceful protest, it's a part of democratic development, and I think that it's very important. Manifestimet apo protestat paqësore mund të zhvillohen. Ato janë pjesë e zhvillimeve demokratike. Mesapash protesta e opozitës ishte paqësore, pa akte dhune. Nëse opozita kritikon dhe qeveria shikon dhe dëgjon gjëra racionale, atëherë duhet të veprojnë në përputhje me rrethanat dhe të mos neglizhojnë kritikat që vijnë nga opozita në çështje të veçanta. If on those rallies, with the criticism of opposition, government will hear and see rational things, they should act accordingly and not neglect the criticism which comes for opposition on particular issues. So we are not judges. Ne nuk jemi gjykatës. Ne mund të vlerësojmë situatat sipas informacioneve që ne marrim nga interlokutorë të ndryshëm dhe ne mendojmë se në Shqipëri ka probleme dhe mendoj se qeveria është e ndërgjegjshme për këtë. Ajo që nevojitet në këtë etap është rritja e ritmit të punës mbi reformat. What is necessary at this stage is acceleration of reform. Më shumë shpejtësi, më pak konfrontimet dhe më shumë bashkëpunim mes forcave politike. Si vlerësoni kauzën dhe kërkesën e opozitës për dorëheqjen e kryeministit Rama? No, as I told you, Siç e thash, nuk është detyra jon për të gjykuar se çfarë opozita ofron. Çdo opozitë në çdo vend të botës dëshiron që të vijë në qeveri. Kur kjo qeveri ishte në opozitë disa vite më parë, gjithashtu luftuan për të marrë ekzekutivin. Kjo është shumë e qartë. When this government was in opposition maybe years ago, they also the fight for their high positions in the government, for the power. That's I think very clear. But most important thing, as I told you, all the protests, all the calls, they should. Gjëja më e rëndësishme, të gjitha protesta duhet të jenë në përputhje me legjislacionin, në përputhje me Kushtetutën dhe jo për të dëmtuar procesin e rëndësishëm për vendin dhe qytetarët e Shqipërisë që ka të bëjë me integrimin e Europë, me bisedimet që duhet të hapen për këtë vend, dhe për ne është kënaqësi kur dëgjojmë nga opozita që ata nuk janë kundër kësaj. Ata nuk po përpiqen që ta bllokojnë këtë proces, por kjo nuk do të thotë që opozita duhet të jetë e heshtur kur shikojnë diçka që për ata është e papranueshme. Opposition should be silent if they see anything not acceptable. So that's a very essential. Kjo është diçka shumë esenciale në jetën politike. Në çdo vend, siç e thash edhe më parë, mund të vëzhgojmë gjëra të ngjashme, por sigurisht që është përgjegjësi e qeverisë për të qetësuar tensionet dhe për të dëgjuar nëse ka oferta racionale nga opozita për hir të një të ardhmeje më të mirë për këtë vend. First of all on government, and as I told you, government should make all efforts to diffuse tensions in the country and to hear if it's any rational offers coming from the opposition, and for the sake of better future. Për të nxitur më shumë bashkëpunimin dhe për të qenë më bashkëpunues me forcat e tjera politike. More, let's say, cooperative with other political forces. A keni ndjekur debatet më të fundit në lidhje me ministrin e brendshëm, akuzat me të cilet përballet vëllai për trafik droge në Itali? Again, we are not
responding now to the facts. Edhe një herë, ne nuk mund të përgjigjemi për le të themi thashethemet, sepse ne nuk kemi informacion nëse ka prova ose jo, dhe kështu që është në dorën e qeverisë për të vendosur dhe sigurisht në dorën e gjykatës. Sërish kthehemi te nevoja e të pasurit të një shteti ligjor, i cili është i domosdoshëm në këtë vend, një gjykatë funksionale, apo një vend ku të provohet ajo çfarë ti pretendon, sepse përndryshe është shumë e vështirë për të marrë një vendim final. Dhe gjithmonë lindin pikpyetje, të cilat dëmtojnë proceset në shoqëri, e në këtë mënyrë edhe qeveritë apo elitat humbasin besimin dhe kjo është e rrezikshme. Then it's very difficult to make final decision, and it's always such a question marks harming the processes in the society. So the government and the elites, they are losing trust. Ne nuk mund të ofrojmë ndonjë vendim ndaj qeverisë apo kryeministrit. Ne mund të themi vetëm se jemi organizatë ndërkombëtare që shikon me kujdes se si po ecin proceset në fusha të ndryshme siç është demokracia, bashkëpunimi, dhe ne ofrojmë ato që mundemi, siç është ekspertiza, mjetet, dërgojmë antarët tanë në rajon për të ndarë njohuritë tona, siç kemi diskutuar edhe për mënyrat se si të luftojmë terrorizmin, që është një kërcënim i madh për këtë rajon. Cooperation with the international organizations, and we are offering what we can. We are offering expertise, our tools, our members coming to the region to share their knowledge. We discussed just recently, 15 minutes ago, important issues of how to counter terrorism, which is also a big threat for this region. So that is our vision. Ky është vizioni ynë dhe gjatë vizitës tonë këtu, kemi ofruar bashkëpunimin tonë edhe pas bisedimeve me presidentin, Kreun e parlamentit, apo ministrat dhe deputetët, edhe ata e kuptojnë problemin. After talks with the president, speaker of the parliament, again, and the ministers here and the parliamentaries, the politicians, that's understandable. Por të kuptuarit nuk është mjaftueshëm. Duhet të veproni dhe të merrni vendime. Shumë shpejt Shqipëria do të ketë zgjedhje lokale vitin tjetër, por ndërkohë reforma zgjedhore s'ka bërë ndonjë progres. A dha ndonjë mesazh për këtë gjatë takimeve tuaja? The only message from us it will be to Mesazhi i vetëm nga ne do të ishte që të përshpejtojnë bashkëpunimin. Ekzistojnë shumë gjëra në sipërfaqe dhe të gjithë e dinë se ku qëndron problemi. There should be realistic offers how to reform government. Duhet të ketë oferta realiste dhe shumë ekspertizë. OSBE dhe institucionet e tjera po ofrojnë njohuritë dhe mjetet për të reformuar sistemin elektoral në Shqipëri dhe mendoj se kjo duhet të përdoret siç duhet nga autoritetet shqiptare. And I think that should be properly used by Albanian authority. Ç'mendoni për votimin elektronik? Mund të realizohet ajo në Shqipëri? Oh, you know, in the world you can see many systems now. The technologies are so Në botë mund të shikosh shumë sisteme tani. Teknologjitë janë kaq të sofistikuara. Ka vende të cilat përdorin sisteme mix, sisteme tradicionale dhe konvencionale apo teknologji elektronike. Varet në zgjedhjen që dëshironi dhe se si vendet janë të përgatitura, nëse të dhënat e votuesit janë të vlefshme ose jo, dhe cili është niveli i besimit të shoqërisë në këtë proces. How, for instance, voters' data is valid or not, and what the trust of the society in this. How it visible in time also to make. Sa i realizueshëm është në kohë, sepse nëse ofroni zgjidhje jo realiste, mund të kërkojnë 2-3 vjet dhe mund të dëmtohet procesi i reformës, që është i domosdoshëm për ndryshime demokratike. Kështu që do t'i kërkoj autoriteteve shqiptare që të jenë realiste në vendimet e tyre sa i përket teknologjisë, por sërish nuk ekziston ndonjë formulë. Albanian authorities to stay realistic on let's say technological decisions, but again there's no any remedy. All technologies could work negatively in bad hands. Çdo teknologji mund të funksionojë negativisht në duart e gabuara. Kjo është me shumë rëndësi, që të përdorni në mënyrën e duhur, në mënyrë të rregullt, të gjitha instrumentat që keni, për të ndryshuar legjislacionin, për të përmirësuar dhe përpunuar sistemin, është e nevojshme, ndaj ne jemi të gatshëm të ofrojmë ndihmën tonë në këtë përpjekje. Once again, we're offering our help in this endeavor. Sa optimist jeni që Shqipëria do të marrë dritën jeshile për antarësim në Bashkimin Evropian për nisjen e negociatave? Not only me, but first of all, Albanian society should be optimistic. Jo vetëm unë, por së pari shoqëria shqiptare duhet të jetë optimiste. Gjithçka varet se sa me zell do të përmbushni detyrat tuaja të shtëpisë.
është një paketë me reforma. Varet se me sa sukses autoritetet do të përmbushin të gjitha rekomandimet dhe direktivat që dolën me rekomandimin e Komisionit Evropian. Pesimizmi nuk ka fituar kurrë ndonjë betejë. Prandaj populli shqiptar duhet të jetë optimist dhe kur flas me autoritetet këtu dhe me shoqërinë shqiptare, ata e kanë këtë optimizëm. Pessimism never won any battle. So you have to be optimist. And I think here where I'm interacting with the authorities and also the Albanian people, Albanian society, they have this optimism. They have this, let's say, trust in future. Ata e kanë besimin të ardhmja dhe ne i urojmë shqiptarëve dhe vendeve të tjera në rajon prosperitet, sigurisht paqe dhe që të arrijnë qëllimet e tyre sa më shpejt. Zoti Tsereteli, faleminderit për intervistën dhe që pranuat të jeni në programin tonë. Faleminderit për ftesën.